Përshëndetje, lejoni t'ju përshëndes në emër të UBT-s dhe t'ju dëshiroj mirë se ardhje në ceremoninë e përfundimit të festivalit global të UBT-s, festivalit të Dijes 2021. Si që dini, UBT-ja ka organizuar dhe këtë vit një festival shumë të suksesshëm të Dijes, një mujor, duke fillu nga një koriku dhe sot është dita e fundit. Ne kemi arritur të bëjmë një festival që mund të konsiderohet festivali më i madh i dijes në Kosovë natyrisht, po edhe në region e EMGR. Me qindra aktivitete, folës, pjesëmarrës kanë kriju vërtet një atmosferë shumë të mirë, një diversitet temave të cilat lidhen me interesimin tonë, qoftë të vetë palëve të interesit në Kosovë, qoftë të palëve ndërkombëtare globale, me fokus të reziliencë, inovacioni dhe zhvillimi që ndryshëm. Nga gjitha ngjyrat kemi pasë, ka shumë për të bërë dhe ka komponente të ndryshme dhe potencial për të zhvillu, dhe në këtë mënyrë mendoj që kanë dalë përfundime të shumë të mira të këtyre tematikave, studentët pjesëmarrësit qytetarët kanë marrë informacione dhe edukim që besoj i ndihmoi në jetën e tyre. Natyrisht, UBT-ja si vjet ka pas shkollat verore të 10-ta të vit me radhë dhe bashkë me festivalin do të vazhdojmë edhe me tutje të krijojmë kësi komponente inovative të cilat i ndihmojnë studentëve tonë, i ndihmojnë shoqërisë së Kosovës dhe në përgjithësi planetit tonë për fushat të cilat tamë edhe njëherë janë me interes. Unë dua t'i falenderoj gjithë pjesëmarrësit në këtë festival që kanë bërë një festival global, natyrisht folësit të cilat kanë ardhur nga vendet e ndryshme, nga Kosova, nga fushat e ndryshme, nga vendet regionale, nga Evropa dhe nga bota. Duhet të i falenderoj gjithë komitetin organizativ, mediat dhe gjithë ata që kanë kontribuar që ky festival të jetë sa më i afërt, sa më i lehtë për të shijuar gjatë këtyre muajve. Dhe natyrisht një falenderim shkon edhe te pjesëmarrësit të cilët me pjesëmarrjen e tyre aktive kanë bërë që ky festival të jetë temi të jetë i gjallë, të jetë dinamik dhe të jetë një festival i cili kërkon edhe krijon kështu një lloj vendimi që ne duhet të vazhdojmë edhe me tutje. Me këtë po e mbyllëm si ngjarje, me një konkluzion se ka qenë shumë i suksesshëm dhe me konfirmimin që ky festival do të mbahet edhe në vitin e radhës me 2022.